Ibn Abbazi tregon, ishte pejgamberi alayhi salatu wassalam me Xhibrilin alayhi salam ulur. Pejgamberi alayhi salam e ndëgjon një zonë nga qielli sikur se mo qiell një derë krap. Pejgamberi alayhi salam shikon nga qielli, Xhibrili alayhi salam i thot: "O Muhammed, u ka hap një derë që s'u ka hap asnjëherë në këtë mënyrë. Po zbret një melaçe që s'ka zbrit asnjëherë më herët. Po vjen një melaçe, po t'jep një myshde ty që si ka dhënë një myshde asnjë pejgamberit." Shikoni, melaçe special, melaçe që bje myshde, e kjo melaçe i bjen një myshde pejgamberit alayhi salatu wasalam duke thonë: "O Muhammed, kush e lexon Fatihan, Ummul Kitab, nana e librit, elhamdulillahin, edhe 2 ajetet apo fund ajetet e surët el-Bekare, për çdo shkronjë njeriu çka e lexon, Allahu xhallasha nuk ka më dhënë me bojllëk. Çka ti kërkon Zotit, Allah ka më dhënë." Shikoni, nuk qenë ka punë thjesht, amen e Resuli. Melaçja që vjen special, i jep myshde, thot nuk i kam dhënë kësaj myshde asnjë pejgamberit para teje, po vetëm ty o Muhammed, i jep pejgamberi fundit. Andaj ai cili lexon elhamdulillahin, ai cili lexon amen e Rasulin, ai cili kërkon, pastaj kërkon prej Allahut diçka, Allahu ka më dhënë çdo sen çka kërkon ky njeri. E pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Kush e lexon ajetet e fundit të surës el-Bekare, natën do t'i mjafton atij njeriu. Do të mjafton nga smujet. Allah ka me të largu smujën, Allah ka me të largu shejtan, Allah ka me të largu stresin. Çdo sen çka ti ke nevojë e ki Allahun mbrojtës." Kush? Ai njeri i cili e lexon 2 ajetet apo ajetet e fundit të surës el-Bekare. Andaj e kije të mjafton Allahu xhaleshanu. Kanë thonë ulemat të mjafton, s'ki nevoj me lexu apo me fal qiyamul lejl, namaz natë. Këto ajetet të mjaftojnë për qatë natë. Nëse ti e lexon mas akşamit deri në mëngjes, pa më parasysh se kur e lexon. E këtu është ajo që duhet me ditë, se ti dush me lexu, e jo imami. Se në herë, ajde imam lexoj, ajde muezin lexoj. Jo, vetë dush me mësu ti. Se ti dush me lexu që të me të mjaftu e ty Allahu xhaleshanu. Me thonë: "O Allah, ty ai cili i e Zoti jem, edhe nuk kam nevojë për askan tjetër përpas teje."